Doja do edhe të pyesja pse pikrisht me këtë titull, fantazi për kitarën? Po, mendova me që duke, duke qënë se kaluam dy vite shumë të vështirë, të dhja me i koncert solistik, personal, duke titulluar fantazi, sepse këtu dy vite i ka qënë si, si fantazi dhe në, në mardhëne që ne kemi patur me, me, me mbyllje në globali që kishte dhe si artist e kërkoja, e kërkoja këtë loj lirie dhe këtë loj mënyre shprejhje në përmjet instrumentin kitares. Qajrë? Më shumë pandemin duhet të cilësoj e si një ndër të keqe, si një mangë, po. Me sa duket je frimzuar edhe nga pandemija, apo jo, për të kriuar uh, një koncert. Normalisht, ajo mbyllje madhe uh, në ngasmoj dhe krim të arin dhe pjesë e koncertit faktikisht ishte edhe një uh, fantazi, rapsodi me motive shqiptare që unë uh, patë kompozuar dhe patë përfunduar mm. dhe gjatë periudës uh, së pandemisë dhe ishte një koncert ku, ku kishe disa numra të, të spikatur. Qartë. Je ndalur mësë shumëti në interpretimin e kompozitorve spanyola, apo jo, kiterizve të njohur por gjithashtu ke pasur edhe bashkëpunëtorë, një për tyre, edhe sopranoja e mirë njohër. Si ishte konceptuar i gjithë, si u zhvillua pra këj koncert? E, koncerti u realizua falë mështetis ambasadës Spanjolën Shqipëri dhe teatrit operas baletit, dhe ishe indrëtuar me numra solistik, ku spikas njën uh, kompozitorët më të famshën spanyol, por tëftuar kisha dhe kolegen time, soprano e minjohër Ulpjana Aliaj, me të cilën luajtëm disa duete për kitare dhe kando. Mm -hmm. Disa premiera që vini për hertë parë në vendin tonë për kitare dhe kando. Qartë, ne edhe biseduam para përkisht, për parë se të vini studio, pse pikrisht autor spanyol, janë shumë virtuos, shkala e vështirësisë është më e madhe, është në sfit ka bështypje. Autorës spanyol janë ata që i afrojnë pak dhe edhe karakterit me që Mezjetar. kanë vendet tona. Dhe duke që një homaj për, për dhe për Spanjën dhe për dashamirësin që e, ambasada Spanjole ka ndaj festivalit kitarës që unë drejtoj, më nduan që të bëni një buqet tingush me rasin e vigjileve të kryshlindeve dhe të vitit rrë. Qartë, Denis, audienca e të adhiro operas dhe baletit, sigurisht që është një audiencë e kultivuar, po prapë unë doja të të pyesja, si i pritëm këta autorë? Panvarsisht se ditët e fund vitit janë gjithmonë të njëshura për për publiku në kryqytetit, gjithmon njërzit janë, janë të prirë të shkojnë drejt një, një muzikët kultivuar, si që të dhe t'i lirë. Dhe për këtë gjë mua më vjenë mirë, sepse duhet të ushim dhe të, të t'japim, t'i ofrojmë publiku kryi qytetit, por dhe jo vetëm uh, muzik të përzjedhur. U uh, pritë shumë mirë si koncert, me një uh, audiencë të knajshme, dhe uh, ajo që më bëri përshtype ishte dhe frekuentimi nga nga, uh, nga partner të huaj, nga, nga personalitete uh, të institucionave ndërkomtare, të cilat të bënë më me vlerë audiencën e ati koncerti.